Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Pas shumë kërkesave tuaja për të diskutuar rreth zhvillimit të fëmijës, konkretisht sjelljeve dhe menaxhimit të sjelljeve të papërshtatshme të fëmijëve që nga mosha e vogël deri në adoleshencë, atëherë vendosa që në këtë radhë të diskutoj rreth sjelljeve të papërshtatshme të fëmijëve dhe mënyrës se si prindi mund t'i menaxhoj apo t'i trajtoj që t'i përmirësoj ato sjellje. Të jesh prind është gjëja më e bukur ndoshta, por njëkohësisht është edhe mjaft sfiduese. Prindërit zakonisht presin që fëmia i tyre të jetë i sjellshëm, i zgjuar, argëtues, i kujdesshëm, mirë po jo gjithmonë fëmia mund të ketë këto sjellje. Do të thotë ka raste kur fëmia mund të dalë jashtë kornizave të dëshirave që siç ne dëshirojmë ta shohim atë. Prandaj, e rëndësishme në këto raste është që fëmijës t'i bëhet me dije për sjelljen e papërshtatshme që ai po e vepron. Dhe kjo përfshin të gjitha moshat. Do të thotë të transmetosh nevojën për ndryshimin e sjelljes nga ana e fëmijës bëhet me dije në të gjitha moshat për fëmijën. Dikush mund të mendojë se si mund të kuptojë një fëmijë shumë i vogël, 0 deri në 2-3. Prindi zakonisht e percepton se fëmia nuk e kupton. Mirë po është shumë rëndësishme që të krijohet komunikim me fëmijën që nga dita kur ai lind. Dhe kështu do të thotë fëmia ndoshta sepse kjo ndikon në zhvillimin emocional dhe në zhvillimin e komunikimit të fëmijës me tutje. Por së pari duhet të kuptoni arsyen e sjelljes së fëmijës, sepse në momentin që ju si prind e kuptoni arsyen në një sjellje të caktuar, atëherë keni më lehtë që ta drejtoni në një drejtim, ta lëvizni në drejtim më pozitiv këtë sjellje. Si veprimet apo sjelljet janë komunikim për fëmijën. Ata përmes sjelljeve na ju bëjnë me dije prindërve se duan apo nuk e duan një gjë të caktuar. Shumë e rëndësishme është për prindërit që të dinë tre faktorë kryesorë të cilët ndikojnë në, do të thotë, në sjelljet apo veprimet e fëmijëve. Këta janë shkaktori, sjellja dhe pasoja. Do të thotë, shkaktori janë faktorët të cilët ndikojnë në një sjellje të caktuar të fëmijës. Sjellja është përgjigjja e fëmijës ndaj shkaktorit, ndërsa pasoja është ajo që ndodh pas sjelljes së fëmijës. Kur prindërit i mendojnë apo i shohin sjelljet e fëmijëve të tyre, atë gjithsesi duhet të keni parasysh ndërlidhjen mes të këtyre tre faktorëve. Do të thotë shkaktorit, sjelljes dhe pasojës. Tani po jap disa shembuj të shkaktorëve të sjelljeve të caktuara. Për shembull, tek moshat e vogla, 0 deri në 3 vjet, kur fëmija nuk reagohet, atëherë tek kjo grup mosh gjithsesi duhet të shikohet nëse ka nevojë për ushqim, nëse ka nevojë për ujë, nëse ka nevojë për pushim apo ka nevojë edhe për kohën tonë. Grup mosha e fëmijëve të cilët janë të përfshirë në procesin edukativ arsimor, nëse kjo grup mosh e shtyn vëllahun apo motrën e tij, më të vogël, atëherë gjithsesi shikojeni arsyen se për çfarë është bërë kjo sjellje. Është bërë për të arritur diçka i pari, apo është bërë që nga një moment zemrimi. Mosha 11 e lartë, që kryesisht mund të konsiderohet edhe moshe adoleshencës. Ka momente të kjo grup mosh që fëmija nuk dëshiron që ta lërë prindin të flasë. Nuk dëshiron të ndëgjoj mendimin e ti e tjerë. Dhe është mirë që prindi të shikoj se në cilat momente fëmija po e bën këtë veprim, në cilat momente ai nuk po ka dëshirë që prindi të flasë. A është kjo në prezencën e një shoku, shoqe apo për ndonjë arsye tjetër? Fokusohuni në sjelljen që dëshironi të ndryshoni. Në shumë raste, prindërit nuk e pëlqen një sjellje të caktuar tek fëmia dhe për arsye të asaj sjellje ata vazhdimisht janë të frustruar në raport me fëmijën e tyre dhe janë paksa të acaruar me ta. Por kjo nuk është metoda e duhur sepse ju nuk po e bëni me dije fëmijën për sjelljen të cilën ai duhet të tentojë ta ndryshojë. Dhe në këtë mënyrë ju vetëm se e bëni konfuz duke mos e kuptuar se çfarë po ndodh. Siç e thash edhe më herët se duhet i bëhet fëmijës me dije për sjelljen e tij të papërshtatshme. Atëherë, do të thotë fokusohuni dhe qartësojani vetes se cilën sjellje jeni duke menduar që duhet ta ndryshojë fëmija juaj. Për shembull,
tek moshat një deri në 3 vjet. Nëse vrejni se fëmija juaj nuk dëshiron të ndoj lodrat me fëmijet e tjerë, atëherë mundeni që këtë lodrë t'ja zëvendësoni me një lodrë tjetër në atë moment, në mënyrë që ai t'ja jep lodrën fëmijës tjetër. Por, në momentin që e kërkoni lodrën nga ai, duhet t'i drejtoheni me të lutem dhe nëse ai ju jep lodrën, duhet ta falenderoni. Moshat e shkollarëve. Nëse vreni se fëmija juaj çdo natë është i frustruar për shkak të detyrave të shkollës, atëherë ofrojni kohën tuaj, mbështeteni duke e udhëzuar për metoda më të lehta të mësimdhënies, por duke mos ia përmendur vlerësimin që do e marrit të nesërmen në shkollë. Mosha e adoleshencës. Tek adoleshentët, rrotullimi i syve në shenjë pakënaqësie apo përplasja e dyerve janë sjellje mjaft të shprehura, që prindërit është e rëndësishme që ta dinë se këto janë sjellje normale të zhvillimit të një adoleshenti. Dhe kështu, çka është e rëndësishme në këto raste është që prindi të ofrojë nga koha e tij për fëmijën e tij, duke i ofruar mundësi dhe hapësirë për të shprehur në mënyrë sa më natyrale dhe sa më spontane. Si munden prindërit që të evitojnë sjelljet e papërshtatshme të fëmijëve të tyre, përfshi të gjitha grupmoshat? Në të shumtën e rasteve, prindërit shkojnë direkt në ndëshkim. Dhe ka shumë mundësi që vetë ndëshkimi të jetë shkaktar i përsëritjes së një sjellje të papërshtatshme. Po ashtu është mjaft e përhapur që prindi të qëndroj i shmangur nga fëmija i ti, edhe pse fizikisht ndoshta qëndron me orë të tëra me të, mirë po nuk është i përfshirë me fëmijen. Dhe kjo ndikon shumë në zhvillimin e fëmijes dhe në krijimin e raporteve të shëndosha prind-fëmi. Prindi duhet të kaloj kohë aktive me fëmijen e ti, të caktoj një kohë kur ju përshtatet dhe të kalojnë kohë aktive. Me kohë aktive nënkuptohet të luajnë një lojë së bashku, të bëjnë një bisedë, varësisht moshës së fëmijës, por gjithsesi të jenë të përfshirë me njëri tjetrin. Ka raste kur edhe tek prindi ka sjellje do të thotë të papërshtatshme në përditshmërinë e tij. Dhe prindja vren se fëmia po e modelon sjelljen e tij. Dhe kështu prindi ka dëshirë që këtë sjellje ta largojë nga fëmia. Por çka mund të bëni në këto raste është gjithsesi t'ja bëni fëmijës me dije sjelljen e caktuar dhe pranojeni gjithsesi para fëmijës se të njëjtën sjellje e keni edhe ju, dhe kur këtë e kërkoni nga fëmija, siguroni që edhe ju do ta evitoni nga përditshmëria juaj një sjellje të tillë. Përdorni kushtëzimin. Për shembull, nëse i rregullon lodrat e tua, atëherë do të shkojmë në park. Por gjithsesi duhet të qëndroni në fjalën që e keni thënë dhe mos ta ndryshoni, sepse kushtëzimi është metodë shumë e përshtatshme për përforcimin e sjelljeve pozitive tek fëmia. Por çka duhet të kiet kujdes tek kushtëzimi është se ka raste për prindërit për shkak të një dite të ngarkuar dhe për shkak të frustrimit që ndjejnë brenda vetes, japin kushtëzime me gjëra të paarritshme për fëmijën dhe kjo është shumë e gabuar. Fëmia duhet të kushtohet me gjëra të cilat ai mund t'i realizojë. Po ashtu çka është e rëndësishme është që të përcaktohen rregulla apo kufi të fëmijës dhe pasojat në rast se këto rregulla shkelen. Do të thotë rregullat dhe pasojat për shkeljen e këtyre rregullave duhet të bëhen së bashku me fëmijët tuaj. Ka shumë raste kur fëmia e kërkon vëmendjen e prindit duke bërtitur apo duke bërë sjellje shumë rebeluese. Gjëja më e mirë në këto raste është që fëmija të injorohet dhe të mos i përgjigjeni në ato momente. Sepse nëse ju përgjigjeni në ato momente, atëherë ka shumë gjasa që fëmija ta përdor këtë metodë për të kërkuar vëmendjen tuaj vazhdimisht. Por, duhet që prindi të ofroj vëmendje për fëmijën e ti me kohë dhe mos të vije puna që fëmija të kërkoj vëmendjen e prindit me të bërtitura dhe sjellje të tjera frustruese. Lavdërojeni çdo sjellje të mirë të fëmijës suaj, sepse sikurse që kemi pasojat pas sjelljeve të papërshtatshme, atëherë duhet të kemi edhe lavdërimet pas sjelljeve pozitive, sepse në këtë mënyrë ne përforcojmë sjelljen pozitive tek fëmia dhe ndikojmë që ajo sjellje të përsëritet. Gjithashtu
nuk duhet t'i harrojmë asnjëherë tre faktorët: shkaktarin, sjelljen dhe pasojën. Sepse ka raste kur prindi mund të jetë pjesë e këtyre faktorëve, do thotë të jetë shkaktar i sjelljes së një sjellje të papërshtatshme tek fëmia i tij, qoftë duke modeluar apo imituar prindin, apo qoftë nga mënyra se si komunikojmë apo ndërveprojmë me fëmijën. Është shumë e kuptueshme që secili prind dëshiron që fëmia i tij të jetë në majat e suksesit, në të gjitha fushat e aktiviteteve të tij, përfshirë sjelljet, në shtëpi, në shoqëri, mësimet në shkollë e të tjerë. Por asnjëherë nuk duhet të harrojmë, sepse perfeksioni tek qenia e njeriu nuk ekziston. Atëherë, gjithmonë duhet të kërkojmë konform kapaciteteve të fëmijës, sepse në të kundërtën mund të ndikojmë jo mirë në zhvillimin emocional dhe psikologjik të fëmijës. Kjo ishte një temë e përgjithshme rreth sjelljeve të fëmijës, por ka shumë mundësi që kohë pas kohë do të specifikohem në secilën pikë me nga një video të veçantë, sido që të jetë për sugjerimet tuaja në mënyrë që ta kemi të qartë për çka ju keni nevojë. Atëherë, nëse nuk jeni abonuar akoma në kanalin tim, bëjeni subscribe, aktivizojeni zilin në mënyrë që të njoftoheni me videot e reja. Ju uroj gjithë të mirat.